Mishte mi ashtu si që njoftova në fillim të këti takimi, sot do të kemi edhe një bisedë në cilën do të flasim për një kalaj që shumë pak dihet rreth saj, ma dje vetë Deçanasit pak e njohin, është fjala për kalaj që njëhet si ndryshe edhe si kulla e qelisë, ajo gjendet në pjesën e grykës së Deçanit, është një objekt i trashëgimisë kulturore, një objekt arkeologjik rreth të cilit ka shumë pak informacione. Ditën e djeshme, derisa kemi bërë një ngjitje në shtegun Via Ferrata, i cili për herë të parë ishim ne grupi Radio Televizionit 21 që bëm një ngjitje, nga udhërfyesit tonë dhe nga drejtoresha për zhvillim ekonomik, na falën për muret të një kalaje për të cilën më parë ishte ditur shumë pak apo thjesht ka pasur gojthëna, por që njerëzit shumë pak e kanë vizituar e aq më pak mediat. Nisur nga kjo, ne do t'ju sillim në vazhdim një kronikë të cilën kemi realizuar atje dhe më pas do të kthehemi që bashkë me zotrin Enver Rexha, drejtorin e Institutit Arkeologjik të Kosovës, të flasim pakës më shumë rreth kësaj kalaje, rreth asaj çfarë dihet dhe pse jo projekteve për të ardhmen. Faleminderit shumë zotrin Enver që je sot me ne. Mirëmbrëma, faleminderit. Do të ndjekim së pari materialin e më pas kthehemi me bisedën në studio. Gjatë gjithë rrugës që themë për në pjesë të ullë të atek rrugës që nga dërganë dhe qanë, ka mure të kësaj natyre. Janë mure që duke që janë të lashta dhe si pas banorve, kjo zonë, këto mbeti arkeologjike, njëhen si kërshi qelisë, kalaja qelisë, që nga letë të nënkuptojmë që këtu mund këtë qenë një fortifikat e tipi që janë bajtur të burgosurit. Por krejnë këto janë thjesht hipoteza, qëfar saktësisht prezentojnë këj vend, do të na duhet kohë që ta kuptojmë. Masë e kemi lidhë shtegun që lidhë Via Ferrata me rrugën poshtë, i kemi hasë jo vetëm këto, shumë mure tjera edhe objekte tjera në bëse që e në arkeologjike, pas cilës koja nuk e di. Dore të regëm për këto mure që me thek Deçanit janë vequ gjatë qësaj kohë. Këtu jemi të pjesa ku është gryka Deçanit edhe është një pjesë veçant e trashëgimisë në shtarë kulturore e jo në parasve tanë, cilja quhët kërshë qelisa po kalaja Deçanit. Këtu e mure shumë të vjetra, në cilat së shpeti do të mundohemi që në mënyrë arkeologjike dhe të studiojmë, të dalin në pah këto këta gurë, këto mure, të dihet historia atyne dhe dihet vlera atyne. Deçani shquhet për vlerat që i ka të trashëgimisë historike edhe kulturore, si kullat, kalajet e kështu. Kjo është një vend, një pikë tjetër e veçantë e Deçanit, që shquhet për këto artefakte ose këto fakte të lashtësisë e popullit tonë. Keni bërë kërkesë zyrtare nga instituti me ardhme u lëmtu vendin? Jemi në bisedime me arkeologë që kanë ardhë me studiu këto vende arkeologjike të komunës tonë. Ok. Edhe po shpresojmë që sa shpejti do t'i dim vlerat e këti vendi, të cilat janë. Zotri Enver, cilat janë vlerat e këti monumenti të cilin asnjëherë nuk e kemi parë në media tona? Jo, ne ende jemi në tonë të drejtën e kemi bo inventarizimin të lokaliteti arkeologjik dhe ne
e kemi pagzuar në bazë të banorëve, e shuim fortifikata të qeliat, okay. apo lokaliteti vendbanimi qeliat. Mm-hmm. Në këtë kuptim mirë tha dikush edhe ju edhe në kuptimin qeliat e kuptojmë burgun. Po. Mirë po është interesant, periuda është e antikës. Normalisht ndërtimi. Pra kemi të bëjmë një objekt të periudhës, periudhës antike. Antike, por dihet në bazë të hulumtimeve të materialit që kemi edhe mes jetë, mm-hmm. edhe ka autor që pretendojnë me shujt edhe një loj vendi kishtar, eremitet apo të vetmurit, të më thonë në përperiuda. Realisht në një hapësirë jo shumë larkë prej këto është edhe një shpellë në cilën janë gjetur punime të ndryshme. Punime, po. Në hapësirën vetë. Jo vetëm një vend, por një 7 mm-hmm. pika në dishket e rrugove si kemi këto po. Që thonë shpellat asketore, apo Fikre. Asketet. Po. Njerëzit që ju kanë bindë religionë dhe kanë jetun të vetëmum. Kjo është një karakteristik në histori prej krishtenizmit, periudat okay. krishtenizmit, kur ka qenë ndalume, është ndjekje, ka pas po. Për ndjekje, dhe normalisht dihet që është lokalitet antik, uh-huh. dhe ne edhe njëherës shuim fortifikata të qeliat okay. antike. Dhe kemi bo material, projektin e kemi të hartum që 2 vite, e kemi edhe protokollum në institucion. Kur është Hulumtuar për herë të parë, zotrim? Po, evidencat për herë të parë kemi mbledhë me 2002-2003, uh-huh. të pakta. Ma vonë gjatë 2007-2008-2013, se kemi fatë që kemi një arkeolog bashkë prej asajone, dhe a i ka qenë ma shumë, por kom qenë edhe unë në ekipe edhe me drejtorin e qendrës rajonale të Gjakovës, uh-huh. ma herët edhe të Pejës, tani Indier Abdul Hoxha, po ma pas edhe me drejtorin e Gjakovës, kështu që edhe me arkeolog tanë kemi bo për njohje edhe marrje të trashëgimisë së lulshme. Dhe ato në procedura studimit i kemi evidentu që janë periudha antike dhe në historiografi, në materialet dhije që ka egzistu edhe në që thojmë feudalizmin në hershme apo mesjetën në hershme dhe të mesme. Ma pas ka ardhë deri të rënja, por e ka një veçanti, është ndër kështjelat apo kalat që që në gjuhë populore të veçanta në pjesë shkëmbore. Do doja që regjia të na jep të pamjet, sepse po duam të ndërlidh pikërisht te kjo pjesë. Shkëmbin gjigant, të cilët janë të ndërlidhur shumë mirë me muret e larta. Dhe në pjesë të caktuara pash edhe një lidhje shumë interesante të gurve mes vete, një lloj ndërtimi që nuk e kisha hasë më parë në objektet e trashëgimisë son kulturore, pak të në ato që kanë pasë mundësi të shohë. Është rol në këtë kuptim ai ndërtimi apo stili arkitekturor mm-hmm. që është vepru apo ata arkitektet e asaj kohë, artizanët apo mjeshtrit që i thunë, që i thunë me kanë përshtat atë pjesën shkëmbore me domosdoshmërin apo mm-hmm. mundësit që i kanë pasë dhe është karakteristike në gjithë Ballkanin. Rol kemi fortifikatat të tila, kemi shpela asketore të vogla, banime apo që jenë përdore edhe për religion apo edhe për jetes, mirë po fortifikat është shumë karakteristike dhe të thashe kemi hartu projektin, duhet me ndërmar mas pari ato gërmime testuse. Kur do t'i bëni këto, zëtë rëve? Po shpresëm, këtë vite kemi pasë në program, edhe vitin e kalun, po s'kemi mujtë me arrit, mm-hmm. kemi bisedu për këtë vitë. Realisht edhe pozita është gogja e vështirë arrit. Po, e në herën e fundit, kur kom qenë, tentuam me unë gjitë, po pa shkallë din që nuk në gjitët në pjesën atje, i ka një lartësi. Bëjeni via ferratën e kemi më lartë. Po, via ferrata po. Edhe ata në kanë ndërgu fotografi. Mm-hmm. I ka 3-4 vite, po. Kur gjenë në ekspozitë mirë, mm-hmm. i falenderoj kështu në rast me emisionin, por kemi mbledhë mjaft materiale, kemi në program dhe shpresojmë sa ma shpejt. Ne kemi knasin të bëjmë studimin edhe të materialit laqit, mm-hmm. bëjmë C14, po. Datim ma absolut që kuptohet në ato analiza dhe projektin do më thonë e kemi të hartum. Pra si objekt është ndër të vetmit jo vetëm në rajonin e komunës e Deçanit, jo, por edhe në Balkan. Në përgjithësi është po. Karakteristike rol e stilit të ndërtimit arkitektonik. Që do thotë që pa tjetër duhet të mërën masa konkrete për me këthy në jetë këtë objekt. Gjithë se si, herët apo vonë, sa ma herët ashtë ma mirë. Sigurit. Por shpresoj se kemi me ndërmarë sepse ka vlerësimin e mirë, kemi uh-huh. materialin për me hartu projekt të mjaftoshëm, sepse uh-huh. edhe projektit duhet me pas argumentin. Pa tjetë. Ne ato kemi argument për shqipet edhe në fotografit ju që i keni bo,
kështu që ne duhet me ndërmarë masa mbrojtse, rujtse mbrojtse, që në nënkuptëm konservimin, restaurimin, edhe në kuptim revitalizimin e tërsis të fortifikatës të vendit fortifikuam apo vendbanimit qeliat, dhe emni qeliat në nënkuptëm burgje, apo burg. Po. Por është interesant që kështjelat në shekullin e 19, kryesisht 19, Gjermane e ka në emnin burg, kullat kryesore. Që quen Frances Donjon, kula apo kullat kryesore të sundimtarë në gjdo kështjel, jenë quajtë burg. Edhe termi burg është gjuhë Gjermane dhe nesot që përdorin burgun, do me thanë se kemi ato informatat që quen edhe kule e burgut, jo vetëm e qelia, ma pak. Kishte variante të ndryshme nga anë fshatarit, banorve të tjerë. Dhe është interesante, sepse tregon që kemi pas të bëjmë me një kështjel dhe një sundimtar ekonomikisht i qëndrushëm që ka ndërtu atë objekt, sepse edhe në atë kohë... Dihe që është një objekt i për masave të mdha, sepse muret ishin sa një pjesë në pjesën tjetër. Do të të kishin distancë, do shta edhe për të mështon me kilometra ndërmjet vete, nëse shojmë pjesën kur përfundojmë via feratën dhe pjesën e fundit kur kemi këtë vendi ku realizum një pjesë të intervistave. Është një kala gogja e madhe, gogja e gjithë. Fortifikatat e kanë edhe në fortifikatën, apo kështjela nën kështjela. Mure brenda mure. Po, edhe ne atu e kemi vendbanimin shumë të pasur në realin në gjonë, sepse ka egzistu banimi jashta fortifikatës kështjelës, apo kalas, edhe kemi mledhë që tash sporadike gjetje dhe shpresë që kemi me pas sukses, sepse atje kemi edhe afer edhe manastirin e Deçanit, që është një monument antik. Pambarësisht që për pretenduhat, është të rinë ndërtu në shekullin e 14, për bazat jonë antike, edhe temelet, nën temelet që jonë nën manastirin e sësën Deçanit, kemi gjurmë arkeologjike që nuk shien, por jonë të evidentume dhe pre historiografis vetë sërbë, ma erët që kemi... Ta përna vjesi një lidhje, kalas me këtë pjesë shumë prëtsishme. Kemi dhe më tonë një vendbanim, që gjindet në pjesin e regionit të jetës që ka pasë, banor mjaft edhe krejt dugazhini edhe fshatrat për edhe. Ato janë të evidentume që i takojnë pej periudës antike, disa dhe pej parahistorisë. Në tonë kemi mjaft materiale dhe shpresojmë që të punojmë është një karakteristikë që për vizitu shmëri është shumë e knashme, me shku me vizitu. Êshtë një pjesë që arzakonisht e bukur. Që dalon prej fortifikimeve të tjera, ka stilin arkitektonik, apo lokalitet arkeologjik me një stil veçant arkitektonik, se krejt kështjela gjindën në shkëmbi. Mirë po ajo e ka pozicionin edhe atë arkitekturën tjetër, dhe më dhonë realizimi arkitektonik ka specifika dhe po të regojmë me këto vlera që i ka ajo objekt, arkitektet në botën e qytetruar doktorojnë, e merë një temë doktorate me atë e arinë. A që rëndësishma. Për faktë të keqë shumë pak kemi pas informacion në rëtësaj, e di që telefonata e parë që ka qenë për t'ju drejtuar juve, e të falendroj shumë për gati shpërin që gjithmonë me na i dhonë informatat të dorës parë. Për mende gjetjet, dhe po du me undarë pikrish tek ajo që farë ju keni gjetur në ato pak hullumtime që janë bërë në të kalaj, përmendet edhe ju. Kemi po copzat qeramikës, kryesisht tenve, apo të atyne që tojnë elementeve që janë përduar për zejtari të ndryshme, veglave të ndryshme dhe ma pak posheri. Por, do me thonë, nuk kemi bo gërmim, kemi bo vetëm për njohje, apo hullumtim që quët, hullumtim për njohje dhe kemi marë ato që ka gjindë në misi për pashët tokës, apo të pjesë që dalin prej mureve, gërmim, testus nuk kemi bo, edhe pikrish projekte i parë, nuk e kemi shumë në ashtë madhe, kemi qëllimin vetëm me identifiku eksakt lokalitetin, me bo skicimin e lokalitetit. Po ndështë edhe një intervenim në pjesët e mureve që ishin ende në këmbë është i domës doshëm, sepse taza jo pjesa ku shie kjo ndërtimi interesant i lidhjo së gurve me zveta, kërkon të pa tjetër një intervenim të shpejt. Ne duhet marim masa preventive, konzervuse, dërisa të shkujmë me fazat komplet restaurimit, apo të revitalizimit të ati lokaliteti, fortifikimi, dhe shpresoj me dëvërtet që ka me qenë atraktivitet. Në tonë ka me qenë vendbanim shumë atraktiv për vizitor dhe
ka me qenë interesant edhe për studios të ndryshëm me pa ato regullat, stilet e ndërtimit në për kohë periudat e ndryshme. Ajo ju hynë në studim. Edhe historianve, arkitektve, historianve të artit, antropologve që thojnë kulturor dhe mendoj që na prin mbar viti I ardhshëm. Uroj. Dhe ta harrojmë këtë ditë. Sa ma shpejt, shpresoj që do të kemi mundësi vetë këtë vit të t'i qasemi aty. Ajo që më bëri më shumë të përshtypje ishte gatishmëria e kryetarit Bashkim Ramosaj që me gjitha të çfarë ka mundësi komunat ju dalë në ndihmë arkeologëve, drejtorishës për zhvillim ekonomik zonjës fitore Shala, që gjithë në fakt e kishin atë energjinë dhe vullnetin e mirë që të punani në këtë drejtim, dhe po besoj që me një bashkëpunim korrekt ndërmjet të dy palëve, shumë shpejt keni më na prezantuar mënyrën më të mirë të mundshme këtë lokalitet. Po, I falenderoj, falenderoj komunën, drejtoreshën edhe kryetarin. Në zakonisht I falenderoj kryetarit sepse me njësë kemi pas shasje probleme, nasmi komunë, kështu që jemi komod për bashkëpunim dhe na kanë mirë pritë dhe ne I falenderojmë dhe shpresojmë në të vërtet që këtë vit të marim masat e fillestare preventive. Po vlasim për vitin 2020. Po, sepse ne në këto lokalitetet mëdhaja e din na duhet punën në kontinuitet, sepse janë bukur të kushtueshme dhe zakonisht kemi përvojë 7 vite, 5-6 vite varet prej rregullave. Realisht atë shihet që ka shumë punë, por e rëndësishme është që të fillohet dhe të paktën të bëhet mbrojtja atyre çfarë ka mbetur për të vazhduar më pas hulumtimin e pjesëve të tjera. Që kemi punuar 6 vite, 7-ën, bashkë kemi arritë me dhënë statusin e një parku apo një lokaliteti. Unë u gëzova ti mase që hasa në këtë kala, u gëzova ti mase edhe për gatishmërinë tuaj që të flasim për këtë projekt dhe uroj shumë shpejt që kurdo që të vizitojmë ndonjëherë tjetër via Ferratën, ti shohim këto mure më të qëndrueshme, pse jo të zbulojmë edhe më shumë nga ajo çfarë kjo pjesë e natyrës së Deçanit ka ruajtur për shekujt e tërë. Faleminderit, kjo është promovim për punën tonë dhe për angazhimet tona dhe për materialet që I kemi edhe normalisht për sensibilizimi një pasurije, vlere apo aseti që po I thuhet edhe në gjuhën. Dhe ne na bën çdo herë, çdo gjetje na bën pak me undim akrenar dhe kemi zbulim të ri normalisht këtë kemi në rënditje. Dhe më thonë të inventarizum dhe kemi materiale që kemi hartu projekt. Presim ditë mira. Edhe urojmë që të realizohen. Që do të realizohen punë të mirë, si kurse edhe në tjera lokalitete. Të falim diri shumë, zotë Enver. Edhe prej juve.